Selam aleikum. Hajni dhe plakui i urt. Në një vend ndodhi një çuditër. Një prej personave jashtëzakonisht të pasur, i cili ishte organizatori krimit, shkoi te një plak i urt duke i thënë: O njeri i mirë, gjithandej kam mgrumbulluar pasuri, dhe kam shumë pasuri të madhe. Atë shumë kam pundor të cilët mund t'i futi në shërbim për vjedhje sa që mund për një kohë shumë të shkurë të difishoj dhe trefishoj fishoj pasurin time. Mirë po i lumëtur nuk jam. Më thua do të si të bëhem i lumëtur. Plauku i menëshur i thamë, do të duhet të kalosh një gjysën dite me mua. Jam dhe akort. Plauku e mori këtë njëri të krimit dhe unisen për një kodër dhe një majët të malit. Nga njështë, Nisja i preferoj që të ngarkonte mbi trupin e tij tre gurës të mdhej. Dhe a i du është detyrimisht i krye këta, nga se dëshiron të ketë një përgjigje të mirë. I mori dy gurës edhe një për slarti, dhe filloj të në gjitet për pjetës lartë. I eci disa hapë, thuaj 10, 15, 20, dhe ju këthio, o njeri mirë, unë nuk mbaj do të besom se është atë shëron sa që nuk mundet të ngritë më lartë. E pjët plaku, po ti a ke pasuri, po kam, Pse ke brenga, vazhdo ec, nuk mundi, nuk ka të bëjmë me pasurin. Bukur, plasë një ringur, e hoqë një ringur, vazhdo në me dy të tjertë. Vazhdo në dikund një zet hapë ma tjetë, duke i thënë, o plako i mirë, pasha zotin po bje për toke, dhe nuk i ndi më këmë të mija. Gjuj dhe njërin, e gjuajt e dhe gurin e ditë. Vazhdoj për slartë me gurin e tretë. Po ashtu, jash zakonisht i randë, edhe u lothë dhe u raskapit. Pasha Allahun e po mbje të fiktë për toke. Gjuj e gjojti. Unisën të ditë deri në majet të malit, pasta ju ulen atje dhe e pyëti, o djelosh, të gjithë krimet të cilet i ke të regjistruar në shpirtin të janë jenë ngarkes për shpirtin të ndë, dhe për para se të lirohesh për i krimeve tua dhe gjunahave tua, nuk do të kesh e lumë të Lirohë për e tyre, gjuaj ashtu si i gjuaj të gurëzit me qëllim që të ndjehesh i rilindur për e fillimit. Lirohën i për e gjunahave atësajnit të mundshme. الله هو فعلت.